Edhe njëherë po ngrem shqetësimin e thellë për ngjarjen e rëndë që ndodhi partien bashkinë Sukth. Në ambjendet ku zhvillua dy ditë parë aktiviteti kandidates PD-s për bashkinë Durrës Grida Duma, u sulmuan në mënyrë dhunshme dy punonjës bashkisë Sukth dhe sekretari seksionit PD-s fshatit Kull, duke i goditur me mjetet forta dhe tytën e pistoletës dhe kërcënuar me jetë nga përfaqësues shtabit elektoral të Vangjush Dagos. Komunikata e policisë në mënyrë të qëllimshme ka gënjur duke shpallur në kërkim vetëm dy nga autorët që kanë kryer aktin e dhunshëm. Si pas filmimeve që ju kemi paraqitur dhe dëshmive të tretë plagosurve, tregohet qartë që veç personave që janë shpallur në kërkim, autor kryesor i sulmit dhunshëm është Berti Hoxha. Në këtë mënyrë, policia është bërë pjesë e këtij skenari me qëndrimin mbrojtës në autorit kryesor i cili nuk u ndalua me gjithë kallëzimin e bërë dhe dëshmitë e dëshmitarve okular në ngjarje. Dje autorët e ngjarjes morën pjesë në aktivitetet elektorale të Vangjush Dakos në bashkinë Sukth. Trimërimi i tyre dhe mbështetja e policisë i bëri që gjatë marshimit karvanit turpit të Dakos nëpër Sukth të lëshonin kërcënime ndaj shtabit PD-s në këtë qytet. Ngjarja e ndodhur në Sukth është mjaft e rëndë dhe tregon për klimën konfrontuese që po mundohen të imponojnë në fushat njerëzit e Vangjush Dakos dhe mund të jetë pararendse akteve të tjera në ditët e ardhshme. Për fat keq, askush nuk e dënoi këtë ngjarje skandaloze. Qeveria, ministri i Brendshëm dhe kryeministri heshtën dhe vazhdojnë të bëjnë se hirë madje me qëndrimin e tyre i inkurajojnë ata. I bëjmë thirrje policisë të heqë dorë nga angazhimet politike në fushatën zgjedhore në Durrës, të kryejë detyrën duke mos bërë palë me element me lidhje kriminale. I kërkojmë prokurorisë të marrë masa dhe ndalojë autorët e ngjarjes skandaloze në Sukth, që nuk është i vetmi konfrontim elektoral i kryer nga pasuesit e Vangjush Dakos në këtë fushat. Askush të mos mendojë se do të shpëtojë sot apo në të ardhmen nga forca e ligjit.